zoti me di, mund themi që ka përparime në negociatet tuaja me zotin Basha për të dakordsuar, le themi, për marrëveshjen se si do të shkohet në zgjedhje dhe ato elementët e fundit të bashkëpunimit. Shiko, parimi ndërmjet PR-s dhe PD-s është një parim 30 vjeçar. Bashkëpunimi politik si impozitë në opozitë nuk na ka ndarë interes i vogël. Dhe në këtë pikpamje padyshim që ne do të jemi së bashku në një koalicion. Por jemi në diskutimin e detajeve, cilat janë të rëndësishme, jo për Partinë Republikane, por kryesisht për Partinë Demokratike. Sepse unë besoj që koalicioni duhet të funksionojë si tillë, jo vetëm për liderët e partive politike, por për gjitha strukturat e këtyre partive në mënyrë që të kthehen efektive në mbështetjet kandidatëve. Janë të rëndësishme votat e Partisë Republikane dhe të aleatëve tjerë kudo që ato janë në mbështetjet kandidatëve që duhet të jenë kandidat koalicionit. Dhe ka rëndësi edhe fleta e votimit, ka rëndësi edhe përfaqësimi në nivele tjera, sipas proporcionit që ka gjithë secili subjekt politik. Zoti Mediu, me sa kandidat do të, le themi, do të përfshi Partia Republikane në listat e Partisë Demokratike? Shiko, ka një analist tjeshtë, unë ja kam thënë, mund të bëni analizën se sa i takojnë PD-s, sa i takojnë tjere si pas rezultateve elektorale të viteve të ndryshme, do në qoftë që nga në të njëshje mbrapa, ose po të marrin referencë të njëjtë është 2009, 2013, apo 2015, dhe në bas tyre përcaktohen dhe pozicionet e partive politike. Ajo që unë duat të them është pavarësisht se kush është emri i personit, është që Partia Republikane do të jetë kontributore për të marrë dhe votat në Krujë, më falë, në Kukës, edhe në Dibër, edhe në zona tjera ku nuk ka ndonjë pretendim për mandatin, por ka pretendimin për të kontribuar për koalicionin. Pra shumë e rëndësishme që logot e partive politike të koalicionit dhe njerëzit cilat plotësojnë këto marrëdhënie të koalicionit duhet përfaqësohen në mënyrë që ne të maksimizojmë votat në shërbim të interesit fitore të qytetarëve shqiptarë të opozitës. Ndërkohë nga ana tjetër keni paraqitur ditën e djeshme disa pika, le të themi, që Partia Demokratike duhet t'i integrojë në planin e saj. A do të dalë Partia Republikane me një plan të veçantë apo do të sugjerojë, le të themi, disa pika që Partia Demokratike t'i integrojë në planin e saj? Unë mendoj që programi që ka paraqitur Partia Demokratike si programi opozitës është jashtëzakonisht i plot. Dhe meqense ne flasim për një bashkëpunim politik në radhë të parë, ky program duhet të jetë programi të gjithë forcave politike, por që duhet përfshijë dhe idet racionale të partive të tjera. Pra, nuk besoj që kemi dallime në politikat ekonomike, politikat fiskale të tjera, por ka specifika gjithsecila parti e cila do të kontribuonte që të kishte një program më të plot qeverisës. Dhe në këtë pikpamje Partia Republikane mendon që disa nga propozimet që ka bërë, sidomos në mbështetje pronarëve dhe kemi një reflektim goxha drejt Partisë Demokratike në raport me pronarët e lishëm, sidomos me të përndjekurit politik, me komunitet fetare që janë përskutuar gjatë regjimit komunist e tjera, duhet ketë një qasje më drejt për drejt dhe unë vlerësoj shumë faktin që figura nga të përndjekurit politik tashmë kandidojnë dhe janë drejtues në disa qarqe, por mendoj që nuk mund ecim vetëm me individ, duhet ta shikojmë si një marrëdhënie të tërë. Ashtu si që shumë e rëndësishme për gjykimin tim edhe një reform regulatore ekonomike që i shërben interes ekonomik të vëndit, me ato propozime që kemi bërë ne përsa i përket probleme të financave, të borgjit publik, probleme që kanë të bëjnë me regulat e marrëdhënies me biznesin e tjera. Dhe ajo që është e rëndësishme është një lloj zgjimi i qytetarëve shqiptarë në raport me interesin ton kombëtar. Dhe Partia Demokratike dhe Partia Republikane kanë përgjegjësinë për të shërbyer në maksimum interesin kombëtar siç kemi shërbyer herë tjetër, dhe kjo kërkon një politikë të jashtme të zhdërvjellët dhe aktive dhe agresive, dhe besoj që zoti Basha, por edhe një kompleks i mirë njerëzit që kemi punuar në çështje marrëdhënie me jashtë, mund të kontribuojmë për të pasur një platformë të qartë për të bërë të mundur atë që tha dhe zoti Basha në Kroaci dhe në Sloveni, që ne të fillojmë diskutimet për hapjen e negociatave për antarësim të Shqipërisë sa më shpejt. Faleminderit. Faleminderit.